jo, sa koreografi të bukur që po bën. Do t'ja bësh pyetjen e bukur tani? Ajo gjyshe ti? O, zëmra ime, faleminderit, sa pyetje e bukur kjo. Po, jam, kam tre nipa edhe një mbes. Joeni, Damjani, Endi, ata janë në shkollë, ndërsa Elia është më e vogla dhe është sa juve, është në kopësht akoma. A i këndon një pito se mbesës për jaj? A i këndon për rallë. Po shpirt, sepse kur ishin sa ju, dhe donin të flinin dhe flinin me mua, donin prallë pa tjetër. Por, duke qënë quna të parët, më të mëdhenjt, ju qunat prallat i doni me heronjë. Dhe unë kure filloja prallë dhe thoja, na ishte një herë, një vëndi bukur dhe shumë i vogël, dhe në këtë vënd të vogël e të bukur, jeton të një familje madhe, që të gjithë bura dhe qunat e asaj familje të madhe, ishin shumë trima dhe luftonin me shpatë kundër armiku të vëndit të tyre. Dhe një patë e mi, e dishtë më thonin, nëna, a i heroi jam unë. Dhe prallë ndronte. Dhe pralla bëj, po, në atë familje, Joeni apo Damjani ishin djemt trima që luftonin. Dhe unë, pastaj, duhet sajoja një prall për ata, sepse nuk të lejonin që herojnë të mos kishin emrat e tyre. Kështu jeni ju qunat? Po, unë do kërkoj shumë se të bëna këtoj, imi, po, zdi që të bëna. Ma ti ke lindur si aktor, shi sa i bukur je. Si të bëhet aktor kjo djalë? Ti e kaq shumë i bukur dhe i zgjuar dhe ti do të bëhesh aktor. Si që ka ti ke të mrekullushme dhe do mësosh në shkollë kur të bëhesh i madh dhe do luash dhe ke një shansë shumë të mirë që mos luash vetëm në Shqipëri po të luash në gjithë botën dhe ne të krenohemi me ty. Shikoj pak qëtë? Njësoj si ty i ka, njësoj si ty fix, njësoj. O zëmra ime sa i bukur je. Flitet ka shumë për ata sytë e tu, flitet ka shumë.